Në ambientet e bibliotekës Ibrahim Rugova, është inauguruar salla që nga tash do të quhet Teki Dervishi. Është menduar që në këto ambiente të ketë organizime të ndryshme kulturore, të cilat tash e tutje do të mbajnë emrin e shkrimtarit të njohur Teki Dervishi, kështu shpreh Angel Berisha, drejtori I bibliotekës. Me idenë e kryetarit komunës së Gjakovës, ja dedikuam këtë sallë, apo këto momente Teki Dervishit, dhe të kjo nuk është një dite, është I shumë ditve, dhe kjo tokë kishte mendimtar, kishte në gjithë kohë herën jetë vetë, dhe kishte dëshmoret, kishte qlirimtaret, dhe ka ditën e qlirimit, e ka ditën e pavarësis, dhe të gjitha këto ditë lidhen nye me emrat e shumë atyre që e nisen, atyre që e gëzojnë sëtë, dhe shpresojmë edhe atyre që do t'a gëzojnë në të ardhmen. Dhe kryetari aq më bukur e lidhi ditën me Tekin. Salla Teki Dervishi, funksionalizimi së cilës u propozua dhe u ideua nga kryetari I komunës Ardiangjini, u inaugurua në një ceremoni solemne me rastin e 17 shkurtit. Në fjalën e tij, Gjini ka thënë se Teki Dervishi ishte një personalitet I veçantë dhe kjo sallë nga tash shumë shpesh do t'i bëj bashk njerëz të ndryshëm nga të gjitha sferat. Unë kam pas fatin me kalu shumë kohë me Teki Dervishin, me plot kuptimin e fjalës shumë kohë, gjitha variantat, edhe në debat politik, edhe në bisedë intelektuale, po edhe për ndonjë dolli, shumë kohë. Kjo tokë e ka rrit një njeri jashtëzakonisht trall, një ndër njerëz të më trall që I kanë pas shqiptarët. Edhe pse nuk oj vetëm prapse prap Teki Dervishi është ndërmat mbaj. Tash çka po bëjmë sonte? Po se po që po e nderojmë Teki Dervishin, po shumë më tepër po e nderojmë vetveten, secili prej nesh. Për shkak se kur e çmojmë një njeri postmortem, e jemi të çmuar vetveten. Nuk ishte si të mos kujtohej shkrimtari I njohur edhe përmes shkrimeve të tij, të cilat I interpretuan aktorët e teatrit të Gjakovës. Gjithë natën më kërkojnë. Yjet e mia binë gjumë. Kur më nuk do të thehem Gjakov, huqet e mija do resa I di. Më tha vetmin mjeshtrore në librin herezis me gjuhën e zogut gënjeshtarë kryove, botën artistike me realizëm magjik që të trondit, me vërtetësin bizare, I thash së vlioba për një qast e egzaltimi. Turpin e flaka që të flasë pa frikë, me gaz e hen e mlef, si qje të përtretova. Ka shekuj që fëmija I uritur se kërkon më shirë bukën, nga krenaria zdi qurje, po do qjel, po do tokë, po do yje, ja këtë thikë, prej e gjuhen, se ta vëm protezë, më mbajnë në dry ma gjitë, shekuj e shekuj. Nuk ustru ka I knaqër në skutën anonime, e bëra veten prallë, se dole andretaren që ma qeli pranvera. Ndërsa vajza shkrimtarit Teki Dervishi Nora në emër të familjes u shpreh falënderuese që në këtë formë e çmuan kontributin e babait të saj. Faleminderit posaçërisht kuvendit komunës, kryetarit Ardiangjinit, mik I veçantë, jo vetëm I babait, por edhe imi, edhe një falënderim posaçëm vllau tonë Angelë. Ju falenderoj gjithë që jeni mbledh këtu, ta kujtoni veprën e tij. Ky ambient I ngrohtë dhe tet I përshtatshëm për aktivitete kulturore e artistike tash do të jetë në shërbim të qytetarëve.